Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është prej meje ai i cili nuk e respekton të moshuarin. Respektimi i të moshuarit është nga respektimi i Allahut. Për ata ne do t'ia dhurojmë vetëm ka një dhuratë simbolike për gjithë ata të cilët janë prezent të moshuar i kena përcaktu pi 50 vjet e përpjetë. Pra nëse dikan nuk kena shënu, na njofton se dhe emrat une nuk i di faktikisht po Molla Suati elhamdulillah se ka këtë problem. Shyqyr që e kam. Dhe njerë problema më të mira që janë, elhamdulillah. Pra ne ja fillojmë me xhematliun më të rregullt, dostin tim. Pak me t'njohë, ma bani shku. A ma bani Allah me Haxhi Akijen, liderin e xhamisë. Haxhi Akia këtu të ndalë këtu, që këta e kam dost për shpirti, për zemër. Edhe ki nuk kam taku njeri i cili interesohet për vllazninë Palestinë se sikurse Haxhi Akia. Nëse vdes Haxhi Akia dije se pej brengave çka po ndodh në Palestinë. S'jet namaz me vet hoxha Feni çka do të bëun. Mirë Haxhi. A pe thot hiç be sa mirë puna. Ki ma mirë se unë i di lajmet. Tamam? Hajde Haxhi. Selam alejkum. Çka do të bëhen në Palestinë është? Ha? Në Palestinë çka do të bëhen? Po, a? Po vallaj be ju kanë pik. Ju kanë pik, ama ve ka Allahi n'nimoft. Po. Ke më të nimoj Allahi kanë me e marrë. Qafirt. Allahi është i madh, e ka kudretin e madh. Po, Allahi n'nimoft, fitoj. Po. Apo vetë për Palestinë, ki nuk Po, po një. po, Nuk po. po një fort. Po, se ti për ditë në vetë muje për Palestinë. Allahi ai fuqikëm. Po. Ai për një minut botën e gjek. Allahu Ekber. Po. Hajde, Allahu Allahu i ai. Allahu i nderoft. Se a gjenë një një dhuratë, këshire që a gjenë kamerë, ka dalë të na bojnë një slik na. Amin. Na i bojnë një slik. Amin. Hajde. Hajde a pak fol se ti di me fol. Ani, kupton? Ec ka, ec ka pak, ec. Çka tu ka do ki Ramazan aty? Dal ka ka ka. Vallaj, mirë, mirë a bon, nuk po di më mirë. Ramazani që tu ka do? Mirë mu ka du, kam thki pak, 4 kilo kam thki ma. Krejt bin zaifi që Haxhi Akia në Ramazan këthen. Kam thki vallaj, a, a të kur se vap ma i ma, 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 ma të për ajo. O Allah i të ka dhonë ti edhe shnet. Kom kam thki. Shumë ka dhonë shnet. Edhe të ta, Bereqet. edhe të ta ninoja pe për mat, një, një, një javë. Gjashtë ditë. Tek lartë të ta ninoja pe. Mashallah, e kishte lexu hadithin, ta se e kam një këtë hadith që kush i ninon gjashtë ditë ta kur nuk do ta lëm. Allah i do shnet. Tek me vakt haja, Po. po mban haj, rëmun, rëmun po mban. Alhamdulillah. Gati të me thonë, e jam bo gjali. Allahu ekber. Allahu ekber. O i rije ti je, i rije. Mashallah, Allah i drujt, selam alejkum. Faleminderit. Allah i nderoft. Tash pak gjithashtu do të shkoj pak me njofshën, ma bani Allah, Allah, kupton? E kam një kingun e këtu që pi opaj, kupton? E kanë vendas Haxhi Ismailin, do ta ftoj unë kështu pa ren, ma bani Allah. Amo ai është lider, lider i Rynësjalive, ku të vdese që ki, dinë se opaje ka dek. Para se me vdek që ki se ndes. Ki pi opaje për çdo natë këtu e kena pas të rregullt. Kam dost pi mot, ki ka qenë edhe xhemat i Molla Jakupit, pi në atë kohë. Po interesant, unë kur ishna në Opaj, ki rrike në Kumanov. Unë e kam marrë në Kumanov, ki ka shku në Opaj. Amo që s'pe shlon apet. Hajde Haxhi. Tersa të jenë gjallë si shkrete. Tersa të jetë gjallë, a pse nuk i shlon, mashallah. Selam alaikum. Alaikum selam. Ais. Allah i drejt. Ai. Allah i dizla shnet. Amin Dhe inshallah. jetë gati inshallah. Amin inshallah. Allah i inshallah. trujt. Amin. A pëshe, atë ata dash hakin, atë Po. pruna paren. Po. Hajde të më mi fort. Faleminderit. Një, dy. Çfarë po? Po, pa qëtë. Selam Allah i alaikum. drujt. Selam alaikum. Hajde. Selam alaikum. Allah i rujt, Allah i dha shnet, jetë të gjatë. Këto, këto janë pleqt janë direkat e xhamive. Na jena fryti i tyre. Këto janë shtilla që ne kanë rujt islamin deri tash. Këto me ja dhonë dunjojën me e shëndru në dukat, me ja dhuru është pak. Po ne vetëm se mi mësu muslimant model se si duhet të respektojnë të vjetrit. Se faktikisht se kjo është vetëm se një dhuratë simbolike. Haxhi Ziadini. A është këtu? Nuk ka. Haxhi Ziadini, mashallah, pin para në vjetë, domethonë, kur ka qenë Hafez Uvejsi, e ka mësu Kur'ani Kerimin me lexu. Edhe i ka bo disa hatme. Sa herë që unë e shiqoj në kamerë, këtu e kam në telefon kamerën, sahati 3 të natës kur ta shoh, ai ka ardhë me lexu Kur'an. Çel xhaminë i pari, para sabahit, atë e gjen gjithnjë në xhami. A bon shtillë e xhamisë që thotë pejgamberi i Allahut unë shpresoj të jetë nga ato, ka disa që janë shtilla e xhamisë që bon dosta me melek. Me bo vaki mu smu, melaqet shkojnë i vizitojnë. Me pas nevojë për diçka, ato i ndihmojnë. Allahu na bon prej atyre. Pra Haxhi Ziadini është i veçantë në këtë xhami, xhemat i rregullt, i cili vazhdimisht tash sidomos para sabahut, dimën, verë, unë e shoh që gjen skaj, domethonë që ai duke lexu Kur'an. Prej se kena qenë xhamien disa hatme i ka përfundu, e ka mësu për një javë ditë leximin e Kur'anit. E ka mësu leximin e Kur'anit në pleqni për një ditë. Pra paska mundësi vetëm se duhet me pas interes edhe është inteligjent mashallah tebarakallah Allahu e rujt dhe i dhashtë jetë të gjatë me vepra të mira. Haxhi Sherefudin e këta e kena myezin xhamisë. Unë hiç s'mërzitna kamerë se kshiri se a është dikush në xhami a jo. Ky i rregullt asht para ezanit edhe ezanin e therr edhe me mungu imami del imam e kështu që unë derisa ta kam gjallë ket haxhi unë hiç s'merakosna se a po mungon imami a s'po mungon Allahu e shpërbleftë dhe i dhashtë shnet dhe të mira Alejkum selam Allahu e shpërbleftë Allahu e trujt Allahu e trujt Allahu e nderoftë Amin Allahu e nderoftë Allah i trujt. Ja ban Allah. Allah, ja u kemi ban Allah. Allah i nderoftë. Allah i rujt. Hajde. Haxhi? Haxhi Qenoni. Edhe Haxhin e kena këtu shtillë të xhamisë, mashallah. Lusim Allahun Azza wa Jall që bashkëshorten e tij, gruan e tij para disa ditëve ndroi jetë në këto ditë të bekuara Allahu Azza wa Jall inshallah ta takon me xhennet. Allahun Azza wa Jall e lusmi që Allahu Azza wa Jall t'i dhuron sabër. Allahu e shpërbleftë që e ka shpijën shumë shumë larg me makinë vjen për çdo namaz në xhami. Allahu e nderoftë. Selam alejkum. Alejkum. Hajde këtë e Haxhi Hyseni, babën e hoxhës, Allah i shpërbleft që vjen edhe ekipi i fshatit, është i rregullt, Sa herë që mund i është prezent, Allahu i nderoft, Allahu i rujt. Selam aleikum. Shaban Ajruri. Treshi. Është një tresh i pandarë kështu. Do treshi këto, si të mungojë një të tretë janë. Apo? Ha? Selam aleikum. Selam, Allah. Allah i rujt, Allah i nderoftë. Hisen Hyseni. Hisen Hyseni. Di që kja. Që ti kupton se jetë merak neve shqiptarëve kush janë këto tre. Që të tre janë bashkarisht në saf, bashkarisht në xhami, bashkarisht para xhamisë, bashkarisht mas xhamisë, pra të rregullt në xhami Allah i shpërbleftë. Selam aleikum. Amin. Po tani e parfumi më pas në rrugë. Edhe një parfum të vogël e gjeti. Unë si pitë vogël. Pas, pse më është vogël pa po. Nesër, nesër. Nesër i morë. Sot një tjetër, tjetër. Muamer Veliu. Muamer Veliu. Që tresh. Kujdes qatë kamerën për lëviz. Hesë në kanë për në porë, hesë të porë. Qa është? Alejkum selam. Inshallah edhe shumë vite edhe rrota tjera. Ha? Inshallah këto treshët bëhen haxhi, inshallah sa më parë. Bashkë me mu në qatë vetë, shkojmë bashkë, inshallah. Ban vaki si vetë, s'dihet. A për Allahun është e mundshme. Selveri. Selveri. Edhe në Selver e kemi të rregull në xhami gjithashtu ku i shih. Krejt këto janë të rregull alhamdulillah si kena qenë në xhami janë të rregull, ma të rregull se unë. Se hoxha mungon kanjëherë. Selam. Faleminderit, Allah ju shpërbleftë për juve. Edhe na ju na keni dashur. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ju përshëndes. Përshëndes të juve. Selami Sherifi, Selami Sherifi. Haxhi Medija, do të thonë, është njëri nga Stambolli, e kupton? Ai ai e ka bo hoxhë Molla Jakupin. Ka qenë në xhami në Gjermani e ka marrë Molla Jakupin e ka bo hoxhë se Molla Jakupi a kon në pazar ka shit se ju e dini se s'e kanë dashtë në atë kohë. Sa mu e mendojnë qështu. E Haxhi Medija më kallzoi Molla Femija asht një hoxhë i madh në trojet shqiptare këtu në Kumanovë, hoxhë ma të madh unë s'kam taku që kam taku taku. Hoxhë i madh Molla Femija. Edhe tha na kallzoi ke hadithe në Stamboll për natë në vazhdo, mirëpo në sabah s'dil ke kanjëherë. E Haxhi Medija i kishte dalë një ditë përpara i kishte thënë Hoxha Feni qat hadithin që e ki mshesë kur na kallzon kam qejf me ma kallzu thotë çfarë hadithi? Qaj hadithi që jam mos me dalë në sabah. Thotë s'ka more hadith jo jo ka ka thotë qata si je tu na i kallzu mora me ma kallzu. Thotë valla s'ka hadith, thotë po atëherë pse s'po del në xhami? Tha pi atë ditë më kurrë s'e kam lënë namazin me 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 xhemat. Selami Sherifi. Selami Sherifi. A është këtu? Nga Zejnullah. Mi lexu edhe të tjetrin mas një vina, ka Zejnullah. Të lartë, të sa. Ne për të خليك كويس. بينما أنت تقدم هذا هو يسر. Faleminderit. Aleikum selam. Allah ju shpërbleftë, Allah ju rrit. Na fal, na fal që të kena shti të plek. Aga Zejnullah. Këto kejt xhemat janë, kupton xhamisë të rregullt. Zoti pleq ku ta morin në mor sen sikurse na. Një ditë po, një ditë jo. Këto ku ta morin tamam me rregull. Hajde që në në Hajde. Vetë gëzimi. Raman Halimi. Raman Halimi. Mungon. Mungon. Azem Ademi. Azem Ademi. Aga Azem, a është këtu? Si be Aga Azem sa? Aga Azem mora më konë. S'ka shansa mos më konë. Hajde Aga Azem. Kja lideri kejt këtu në xhamisë. Ta shoh këtu në xhami Aga Azem kështu më bon, ndriçohet këtë xhami. Selam aleikum. Ti i ke fare. Selam aleikum. Hajde. Allah i trujt, Allah i shpërbleftë. Amin. Se kam të bënë me gjiduli që ti. Fikret Ramadan. Fikret Ramadan. A është këtu? Ani, ato që e lexoj me emrat, pastaj i morin, nëse që janë. Jakub Jashari. A falë edhe ti për të pleqtë. Ah, mashallah. Mu e pekshiri kusha. Se më i dhënë, Allah i përlejtë, Allah i trujtë. Allah ju, Allah i nderoftë. Qaq nga që s'ka Këta e kam krah si Ebu Bekrin, që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe namaz dhe në gjithë aspektet. Allah e rujt dhe i dhashtë jetë të gjatë. Haxhi Bajrami. Haxhi Bajrami në kena kupton xhematli pis se janë këtu. Mashallah tebarakallah. Allah i rujt. Allah i rujt. Aga Nebi. Aga Nebi. A është Aga Nebi? Po, hajde Aga Nebi. Shto një pak udhën, a kupton që të lëviz ma shpejt. Qa është? Jo, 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 mos u ngut ti, ti ka dhe ka dalë, na kena vak. Këto ta qlojnë udhën. Po, Allah i shpërbleftë. Alejkum selam. Allah i të rujtë, Allah i dhashtë jetë gjatë me vepra të mirë. Edhe shënasi? A këtu? Doktor Ulusi. Hajde, doktor. Të kena shti në grupën e pleqve. Hajde barhaj. Punën e ka me pleq. Se punën e ka me pleq, por që ta? Me ndrit ka dalë penzi. Allah e shpërbleftë. Unë të plaqë në fund të tri. Po. Haxhi Sami. Kisa plak, kupton, po e ka punën me pleq, edhe ka fla, edhe ka fjalë e urta si pleq. Haxhi Sami. Haxhi Sami. Haxhi Sami i Likovës. Po dhe më liku vali këtu në. Qëtu dikun ka, veç nëse ka dorë, okej. Atëherë Haxhi Qemoli. Haxhi Qemoli. Hajde, bujë. Haxhi ne kemi mashallah. Edhe pse Haxhia s'është për të pleqtë. Na? Dhe punë shka i bajke, mashallah. Hajde më ndesë. Allah i shpërbleftë, Allah i t'rujtë. Haxhi Qemoli, mashallah, është i rregull në itikaf. A sebep që e ka ndërtu xhamia në Butel. Kur dojshin me prish, ki flin keti. Tamam? Elhamdulillah, kemi xhematli të rregull, të vjetër, Shkupit. Pastaj unë mirë që i kam Shkupit, ka e kupton e di? Ti e dini se ngrejnë ato, më shumë. Aga Aga Afrim. Aga Afrim e kemi kështu në gjatë, kupton xhematin i safit gjatë. Ha? Po. Isa Irullaj. Isa Irullaj. Isa Irullaj. Isa Irullaj. Krejt këto xhematli të rregull xhamisë pi se kemi hapë nuk e di të kanë mungu veç ndonjëherë me arsye Allah i shpërbleftë Amin Allah i t'rujtë Allah i nderoftë Allah i shpërbleftë shumë Xheladin Bajrami Musafir Musafir Allah i nderoftë që në kjo ardhë Selam alaikum. Mashallah. Allah i Allah i Selam Allah i nderoftë. Jam misafir nga xhamia me diminor, ju e dini, e kupton se edhe ka qenë në Molla Rexhepi, se e di, Allah e mëshiroftë, imam babgjyshi Molla Florimit. E kështu që Allah e paska çu këta sebep në vend babgjyshit të Molla Florimit me morë një dhuratë që ka merituar naj respekt të veçantë Allah e mëshiroftë. Allah e shpërbleftë që na ke ardhë më ke gëzu. Allah e nderoftë. Ismet Aliti. Ismet Aliti. Kështu e pak që të? Sa më e Samet Hyseni. Allah mundin, Allah i shpërbleftë. Allah i nderuar, Allah i Allah i rritë. Ramadan Shakirovski. Kemi pasur në xhemat të rregull, sidomos domethënë në Ramazan, pin natën zhë, akoma, mashallah. Kush? Ramadan Shakirovski. Ramadan Shakirovski. Ramadan. Shaban Mustafa. Me vllaznit e këtij kam qenë unë në haxh. Inshallah tebarekallah. Shaban Mustafa. Shaban Mustafa. Shaban Mustafa, ashtu? Bëjmë. Oh. Këta e kena edhe kojshi, edhe të rregull në xhami, edhe Zvicran e kena. Selam aleikum. Po sa koni rregullt hoxha. Am takona? A se bluzën të ngjashme me tepije. Mumin Mehmeti. Mumin Mehmeti. Mumin Mehmeti. Hajde bëj. Shloj që të bakë. Qimë. Tash të që të Nga Yusuf. Qani Abbas. Qani Abbas. S'ka në këtu. Naim A Ademi. pa me morë dhe ndri vetë? Naim Ademi. Naim Ademi. Djali vetë me të të me morë, Samia. Je, se japi Samia, se kum dita e jep. Ven Gjania, ven. Selam aleikum. Allah i nderoftë, Allah i nderoftë. Ismet Kurtishi. Ismet Kurtishi, okej. Po, mo Samia po tut nëse se jep, a e? Hajde, qu, ven. Ec ven. Ven. Sami, po ta jepe ma ne, para kamerave. Allah i të përblef, Allah i të faleminderit shumë. Sa me ba, të lajë Meksikis. Ismet Kurtishi. Ismet Kurtishi. Ismet Kurtishi, ashtu? A, po, po, po. Sa nemi që po dhe. Nemi që po. Muzafer. Muzafer. Muzafer kush? Baba Bardhilit. Muzafer Baba Bardhilit. Jo, mos ai ndoshta se pas ka heq. Ti, hajde këtu. Si ka emrin? Sa Ja, ai më kanë ngadzu gajbe më thësh. Hajde, hajde, hajde. S'ka gajle. Si ka emrin? Këto shka ma kanë çu emrin nga ma kanë çu. Hajde, s'ka gajle. Shtina e kallzon të përmirësoj. E vështirë. Nga ti kena dhe izvote. Bujrë. Allah ju shpërbleftë, Allah ju shpërbleftë. Ha? Fi, fi.